Ndryshe nga disa qytete të Shqipërisë ku kushtet higjienike kanë çuar në mbylljen e shumë furrave të bukës, në qytetin e Shkodrës situata paraqitet më pozitive. Inspektori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, Ilmir Koçi, thotë se gjatë kontrolleve të ushtruara është konstatuar një ndërgjegjësim i tregtarëve për të mos abuzuar, qoftë me produkte që përdorin për përgatitjen e bukës, por edhe për sa i përket kushteve higjienike në të cilat prodhohet ky produkt. Megjithatë, inspektori Koçi nuk përjashton rastet kur ambientet kanë lagështirë, gjë për të cilat janë marrë dhe masat e duhura. Në qarkun tojnë operojnë afërsisht 60 subjekte që verën me përpunimin dhe prodhimin e bromrave dhe të bukës kërësisht. Vlen dhe kësot se nga vitin vit ka duke u përmisu qoftë kushtet i gjëna sanitare, qoftë edhe janë në gjësu dhe fortar që të me prodhimin e bukës të përqendrohen në kërkesat e kushte që kërkon ligji i ushqimit. Problemet më të tepërt në furat e bukës kanë të bëjnë me higjienën e ambientit, kryesisht në ditët me lagështin, në mujt me lagështin të gjatë krijohet qoftë nga avët që çlirohen gjatë të prodhimit, ashtu edhe të lagështin së të ambientit jashtëm, krijohen një raport i shdrejt dhe ka edhe raste që edhe këra konsistu me ambiente me lagështinë, po megjithatë me detyrat që kanë lënë marrë masa dhe sot mund flasim që niveli i furrave në qarkun ton është në ato kërkesa që kërkohet. Por akoma problem mbetet tregtimi i bukës me qese plastike, ku sipas inspektorit Erkoçi për disa subjekte janë marrë edhe masa administrative. Ka patur raste edhe të asaj që i kemi hasur dhe dhe mos në fushën e ambalazhimit kemi hasur dhe subjekte që kanë përdor telefon në vend të letrës, kemi marrë masa me parare i mënime edhe një rast kemi aplikuar dhe një gjop për mos bindjen të zbatimit ligjit përsa i përket paketimit të produkt dhe ushqimore. Inspektori Erkoçi thekson se furat e bukës të cilat nuk i përmbahen standardeve do të vijen përpara përgjegjësisë dhe se ndaj subjektit të tyre do të faturohet gjoba përkatëse. Inspektorët e akuzës do të jenë në kontrole të vazhdueshme, duke mbikëqyrur me rigorozitet çdo shkelje, sado e vogël qoftë ajo.